Mijam, ma se si e politiqar, as e vleo. Po lom politiken e po të bëj një pytje. Një ndalë kogja dhe umërista të ri. Mos më dhëno, Mijam, po ty dyshysh si me të pas shurdhu të pani. Në uke bosi këta politiqar të nëndhetës. Pse s'po njallë dhe shpak? A tu ka nësos lafet? Dhe, të djallë, ty ka vini me i bonet të në falë. Ti për më kritiko më u ty. Njerë the, asë të flasëm për politike, janë i se për politiqarë më full. Tanaj, mu më the, jëmë bu si politiqarë të 90-ës. U mizë në majsht i menë, në majsht i edhe ju këtë, nuk kom full veç 90-ën, pasha mizë. U kom full në tukët hënë e dënë qështu, pas majtë me. Nëse të lidh me këtë pytë me në si ma vune, jo ndollë, po bezbele jo ndollë, mish, u, ata, jo ndollë, po na bojnë me kesh, dhe në popli që s'kesh, në popli nuk rëna, qaj popli që s'kesh, nuk rëna, edhe ti, si ma s'do shkenca, thët, qatë dit që s'ki kesh, nuk e rëna u atë dit, na jem popli këgja, i harefëm, e për me të abu një krehezim që i thunë një shkollorë, që pëmë duke shkollëja i shkolluëm, për të thëmë një lafë, një prollë vëqër për të kalëzhej, gjenëm t'i poshku. I shkonë një lisë, me një shpi, i fund të aburit që atje, e shkojnë atë shpis, e gjujnë pleunë atë. Gjuj pleu, në gjuj, në ple, ki pasilu e një fore pa qërkës. Kushtet e mira, lakështi i pë, abati u. E tjep shtatë pa qërka. Hëp hëp për pjetë, hëp, jashko lisit. Për tri ovë, jashko lisit. Hëp lisit mon të e për pa qërka. Po kërë në otë pa cërka në elë, atje në elë. Lisë bre, lisë, në kom një të pyjtë me lisë me të abonë. Halë këftë, lisi, në të laj lisë që sa vjetë i e këtu. Lisi, thotë valoj, s'majnë menë po një 200-300 vjetë po. Mërë lisë, ti 200-300 vjetë, unë e për të jovë, thotë që e kom rina. Dje vjeshta. Me brymë të parë, për qërka, për të pështë, e lisi me gjë, ko gja do jërna e do fortunat në lohë nuk kanë mujtë me lëkun për veni. E, mira mos me shkel në qëta lisa. Nuk e di sot dita me ta spjegu me qëta që më thejë ndollë do për. E ka kuptuaj mija. Po kjo e dhe tjerë për më keq kuptu në më s'kom qenë. Augustin Arroko më dhejkojnë për djallë. A dhe për lumë shi edhe ju, po më t'i s'ke mojnë që si kopolla e kem bon kajtët sëfraf televizis e kem bon këtë punë. Hajde zua. Po ku me zoku mu. Po e valoj shmahona veç për përvej thujnë për bërbërbërko e minja. Se në me du më hi, tokëll, du më hi në Avropë edhe u miqë. Po thujnë këta, se qoja, këta thujnë, o, këra kisë dhe shtujnë bërbërk të që përlonë. Hajde për të njësë, ju nga tjeta këzuar. Në rovë shanë gjumë mas kësoj në qëmë një prezatë vetë. Gjumë atjeta. Gjumë atjeta edhe ju djelë.